HFO Adventures. Realizo aventurën tënde në natyrë, peshkim e gjueti me top brendet. Pistoleta të modeleve më të reja prej prodhuesve më të njohur në botë dhe pajisje me municion dhe leje për posedim, po ashtu bën edhe montimin dhe shenjtërimin e optikës. HFO Adventures është shitës i autorizuar i pushkëve të gjuetis, optikave, çantave, municionit dhe aksesorve të ndryshëm. Furnizohu me veshmbatjet dhe pajisjet për të gjitha disiplinat e peshkimit. HFO Adventures.